Avokati Spartak Ngjela komenton zhvillimet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve ku Ilirian Celibashi ka kërkuar firmën e Lulzim Bashës për regjistrimin e Partisë Demokratike në zgjedhje. Ngjela shprehet se nëse Basha firmos dhe pranon KQZ firmën e tij është kryetar partie, por nëse do të qëndrojë apo jo, kjo mbetet për tu parë. Basha ka dhënë ndërheqjen si kryetari i partisë, ka menduar se duke dhënë ndërheqjen nuk ka të drejtën e firmës. Ligji ka karakter formal e jo logjik. E kërkon ligji që të shkojë të nënshkruaj. Tani do të shkojë Basha të firmos apo do ta lërë PD-n jashtë loje, kjo mbetet për tu parë. PD ligjore ka ende kryetar të regjistruar Lulzim Bashën dhe ai që është i regjistruar duhet të jap firmën. Pra po të shkojë Basha dhe të vër firmën indirekt merr PD-n, po të mos shkojë mund varroset partia. Nëse Basha ka të drejtën ligjore për të vënë firmën, rrëzohet dorëheqja e tij. Nëse nuk shkon do të presim se si do ta arsyetojë KQZ. Kjo e fundit tha jap kohë. Dorëheqja është zyrtare, nuk është rrëzuar nga organet e partisë. Juridikisht këta nuk e din çfarë do të thotë dorëheqje. Po të firmos Basha është kryetar partie. Berisha nuk ka parti. Partia që është regjistruar është person juridik, thot Ngjela. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.